E shikues të emisionit Familja Jonë, që ishe paralajmërova në fillim, që do të flasim për disa terapi shumë të rëndësishme për të posalindurit, për foshnjët, për nana Sazana, të cilat përveç që kanë përfitime të mëdha shëndetësore, psikologjike, janë shumë edhe relaksuese. E unë thashë që bëhen në një qendër e cila gjendet në Prishtinë, madje është e vetmja e llojit të tillë edhe në Ballkan. Për më detaje më shumë rreth kësaj qendre, i kemi tashmë të ftuara të dy zonja, të cilat i paralajmërova dhe në fillim të emisionit, Bleta dhe Shukrani. Mirë se erdhët. Mirëse gjata. Mirë se jeni. Faleminderit shumë që keni gjetë kohë me ardhe, di që jeni shumë të angazhuane. Megjithatë është një prej atyre gjësendeve shumë të lezetshme që të kryeshteti unë gëzën, një ndërto është edhe Vimeja. Po për ata të cilët ju ka ikë si informacion, a mundemi me ditë çka është kjo qendër? Atëherë Vimeja është baby spa e para në rajon, në Ballkan, është krijuar tash që 2 vite. Si ide ka nisë të pas nevojen për bebët që nuk kanë najfar aktiviteti, diçka që ofrën vendi unë, edhe fillu më ndeje hapëm këtë qendër. Këtu ka shërbime të shumta, por të cilat gjithmonë lidhen me mirëqenien e bebes, por edhe të nanës. Madje edhe baballarët mund të vinë aty. Po, patjetër. Si shërbim kryesor është hidroterapia që u bë tash vetë e njoftën te krejt nonat që kanë të posalindur. Mandej masazhi që bëhen nga terapistët, mandej dhoma e kripës dhe masazhi i nonës shtatzone. Të gjitha këto, Shukran, janë aktivitetet e cilat tash kanë edhe përfitime dhe anë pozitive shëndetësore. Po, është e vërtet. Faktikisht, bebet kanë shumë benefite shëndetësore për post relaksit që përfitojnë prej shërbimeve. Për shambull, hidroterapia ju ndihmon me i koordinu lëvizjet, me i forcu muskujt, me i liru njët. Bebet që kanë ngërë, që kanë shumë fatë se tash ngërë që t'i kalojnë në mënyrë natyrale për mes trajtimit e hidroterapisë dhe masajit. Gjithashtu forcohen muskujt e frymarrjes për shkak të presionit të ujit në gjaks. E në përgjithësi shpejtohet metabolizmi me rritjen e qarkullimit të gjakut edhe rritet imuniteti. Duke i vazhdu hidroterapisë, kemi edhe masajin që bëhet prej terapisteve të cilat janë të specializuara për masaj të bebave. Masajin e bojna edhe relaksus, mirë po ka dhe benefite shëndetsore gjithashtu. Bëhet masazhi për lirimin e ngërçeve, bëhet masazhi kur ju dalin bebeve dhëmt, me u liruat presionin që e ndjejnë. Mandej masazhi që bëhet me anë të reflekseve që ndikon në të gjitha organet e brendshme. E të njëjtën kohë në qendrën tonë gjatë masazhit gjithmonë ju tregojmë edhe prindërve se sa është i rëndësishëm masazhi. Tu e pa që në vendin tonë mungon një vedije përgjithshme e asaj lidhshmërisë atashimit që kanë bebet me prindrit. Ne mundohemi që duke i kry shërbimet e tona, mi ju tregu edhe prindrëve se sa është i rëndësishëm masazhi që ata me praktiku në shpe. Një të nko edhe ju japëm instruksione dhe gjatë masazhit se qysh duhet me praktiku në shpe. Kena pas shumë prind që jëndo a shumë të knaqër, qoft me gjumin që e kam bo bebet mandej, me mënyrën e tushqyërit, me atë lidhshmërinë, sepse ndikon edhe pak në, jo pak, po bajagi shumë ndikon në atë rritjen e vetbesimit në prindërim, që ju vynë, sidomos prindërve për herën e parë, ju vynë ai vetbesimi për shkak të mungesës e përvojës e më hershme. Ndërko, e përmendit që janë të gjitha terapiste të specializuara për fushën e tyre, unë e di që aty bënë edhe shumë trajnime profesionale, prurje, treja, gjithmonë është e abdetirat, se cili ozim ose diçka e tyre. Vërtet, gjithmonë mundohemi ju përshtat klienti mi ofru se cilën herë shërbime treja, tash e na të mundu dhe diçka trej me shtu si shërbim, është fjala për kurse për nëna shtazone, që e mi u rritë vedien pak që i pratë. Faktikisht. Po, para se me folë për këtë planin e kurseve të nënave shtazane, të mbesim edhe pak të pjesa aktuale, të gjitha këto, unë e thashtë që edhe për nëna dhe për beba. E përmende masajën, noti është ajo që ka karakterizuar Vimejën qysh në ditët e para, për më shumë nështë ta nga tregën të detaje, po qka nënat në këtë rast? Po, nënat mundin me artë Vimeja qysh prej mujtë të tretë shtazanis, dhe më thonë si të kalohë tremestri i pari shtazanis, edhe me përfitu qoftë prej shërbimit të masajës, që është masajë specializuar për shtatzëna, që ndimë nonave me fitu relaks, me ngrit serotoninën, hormonin e ndjenjes së mirë, me liru nëse kanë presion në nyje, ajtje të gjymtyrve, të këmbëve dhe duarve,
dhe më thonë krejt këto mundemi me evitu për mes masajit. Gjithashtu gjithmonë me masaj gjatë shtazanis jemi gjithmonë një hap largë prerës cezariane. E promovëm bajage shumë lindje në mënyrë natyrale. Mandej për pos masajit, nënët e kanë këndin e informatave, i ofrojmë gjithdo muaj eventet e cilat nënat shtazona dhe pas lindjes me përmes ekspertëve të fushave të ndryshme, marrin informata për shembull për ushqimet që i duhen gjatë shtazanis, pas lindjes, nona gjithon se që ka do të ushqehen, mandej pësë është të rëndësishëm kontrolat e rregullta, si do të veshim bebën, tash që ka ardhë koha nxehtë, bajage po kemi shumë pyetje dhe shumë indikacione prej prindërve që s'pudin që shme i vesh bebët, se nisëm i prea soj ndjenjës klasike që e kam prindërit që e marrin e trashëgujnë zakonisht prej familjarëve të tjerë, gjithë qysh me vesh kapela, në mi mos që ropa, të kështu. Dorzat edhe në mod, kur temperatura ka rrit gati në 40 gradë, kena pas ditëve javës të kalume. Është sikletshme për bebet, edhe gjithë mund ka si kontradita. E na mundohemi me ju siguru informatat të cilet janë dalin prej hulumtimeve shëndetsore. Prej hulumtimeve, do më thonë që janë buhën në bota dhe që janë të sigurta se qysh duhet me u vesh, për shembull. Kjo teoria tradicionale e nënave gjysheve tona që 20 ditët e para beba duhet të qëndrojnë mbrenda nuk vlenë, sepse nëse zgabojnë me dy javë mund të vinë. Prej javës ditë lindjes mund të në fillu me hidroterapi dhe masazh bebet. A vinë, a e kanë fillu të... Kryesisht vinë. Vinë. Vetësimi se cilinar përshkën të urritë e nona dhe përshojnë benefitet ndashtë dhe prej nona o tjera që kanë qirë ma herët, edhe kryesisht vinë. Po, me që vinë prej... Me sesionet e para. Po, me që vinë prej javës dytë, a ka rëndësi në moshën apo javën nëse muajnë që gjindet beba dhe sasia e ditëve sa merë këto seanca, apo sa dojnë prindrit vetë? Kryesisht na e propozojnë atë pak të një herë njavë, po ka prind që dhe ma shpeshe s'jellin bebën e tyre, po kryesisht bebi duhet mi pasë mbi 3 kg, se ka ja bebe që lindjen edhe para kohë, që nuk e arrin peshen 3 kg, shë që duhet 3 kg e lartë. 3 kg. Ndërko këto adalojnë qasja e prindrëve në përgjësi, po edhe stafit ju ndaj bebeve qoftë fillimisht me dy javëshe, pas taj edhe ma të mdoja, ndoshta është edhe masajja ndryshe dhe gjithçka. Faktikisht procesi masajës është pëthuaj se njësaj, mirë po gjithmonë të prindrit kër i kam bebet ma të vogla, është ajo kujdesi ma i madhë, vedia ma e madhë, kujdesi me prindrit kër i bim për herën e parë, me gjithë se shumica prindrëve kanë dëgju që është mirë, jënë dje bebet mirë, e ka një farë stresi që e marrin ku pe qojnë, se nështë adhe i ka thonë dikush në shpe, pse ka që herët, është që ajo 40 ditëshit, tradicionalja e 40 ditëshit, edhe kur vine ka një farë stresi që duhet pak mi u qasë më ndryshe, mirë po gjithë se cilit klient që na viziton njëve, ju të regojmë gjithmonë për etapa që e për cilin, para prakisht, para se me përdor bebën, për shkak që ju ndimon me hikat stresin që e ndjenje njerëzit para prakisht, para se të vijnë. A e bën edhe notin edhe fosh një dy avshe? Po. Edhe notin e bën? Po. Në ndimon ajo floti që vendosëm, ajo qaforja që vendosëm në qaf, në ndimon që bebet me pas hapsirët mjaftushme me marë frymë, po edhe të njëjtën kohë nuk i lanë me kalu. Është e posaçme dhe është shumë e mirë me arrit notin, edhe bebet prej dy javëshe fillojnë me notu. Është bile mrekullueshme se e kena atë hapsirën me xham për e shenjë i bebet të notu edhe të i kryja ato lëvizjet e vogla mrenda ujit, edhe për prindrit është një ndjenjë shumë e mirë. Kena marë bajagi reviews të mira prej prindrëve që sa mirë me pa, një qenje tonën të notu vetëm, u konë ajo shumë knatësi e madhe. Edhe di që i fotografojnë, bëjnë video, sepse është një djenje veçantë. Po, a ka rëndësi edhe pesha e fëmijëve, për shembull, deri në çfarë peshe mund të hynë në ato kutitë? Kryesisht e kena deri në 2 vjeçë. Aqë është kapaciteti i vaskës që e lejon bebën. Do më thënë kilogram nuk ka rëndësi? Kilogram nuk ka rëndësi, mjaftan me konë 2 vjeçë. Ndërko e thaj që përfitime shëndetsore me sigurie dhe pediatrit të cilet përna ndjekin pajtohen me këto, sepse fëmijet rekomandohet gjithë herë notit të mësohet qysh nga fillimi, por kjo nuk është një not aktiv me gjithse është një relax i tyre. Por që kam kalan për shtypje është ajo dhoma e kripes. Kjo për shërben për
Fëmijët po ashtu prej javës dytë apo është për më të rritur? Shërben për të gjitha mosha, do më thonë nuk jena kufizim në mosh. Haloterapia apo dhoma kripës është ndoshta shërbimi vetëm që është universal për të gjithë. Këtë rastëm dhe për babë. Qitu... Shushur! është hapsira dhe që babat... Kene me ndu për babat. Për pësë që ju shërbim kafe, babat për ndryshe e gjithë unë jem pak ma jo të përfshin, edhe pse mundohemi me i përfshin e masaj. Edhe po më vjen mirë që kovët fundit edhe babat jenë bo shumë të vedishëm, po jenë shumë përfshim familje, jo si në kohët e mahershme, që e kanë logari që fëmija është i vëshin nonës. Ta është ndodhë dhe këna baba që i binë edhe vetë, pa nonën heqë, i binë fëmijët në spa. Mirë po, këthejmë i për haloterapia pa. Haloterapia është dhoma kripës, gjithë shka në dhomë është me kripë Himalajës. Tavanit, muret, toka, gjithë shka. Dhoma e haloterapisë e ka një pajisje të veçantë që është Smart Halo Generator, dhe më thoni pajisje që kripen medicinale e grimcën edhe qetë në ambient. Është e protokollume edhe është një lloj i trajtimit për disa probleme shëndetësore, mirë po edhe vetëm për ngritjen e imunitetit ndikon shumë mirë. Për problemet shëndetësore kur flasim, është fjala për inflamacionet e hunës, të hytit, veshve, traktit të sipërm të frymarrjes, mandej simptomet e alergjisë dhe të astmës, i ndihmon gjithashtu. Ndihmon te stresi për shkak se kripa kur të hinë organizëm, e ngrit jonet negative, kur ngritën jonet negative në organizëm, lirohet hormoni serotonin. E serotonina është hormoni që i bën më ndje mirë, kështu që ndihmon te rastet e depresionit edhe të stresit. Ndihmon të nonët me kalu stresin, depresionin pas lindjes, që është shumë aktual edhe te na, edhe pse nuk ka shumë vedisim të raportime, vedisim shumë të madhë, mirë po kemi hasur që kemi po, dhe më thonë, shumë nona që kalojnë depresionin edhe për mes haloterapisë ju ndihmon gjithashtu. Si i marrin shërbimet e kjo dhoma e kripës? A është caktuar koha? Në bas të problemit shëndetësor që na të regën klienti, ma ndaj është caktume me protokoll. Pajisje halogeneratore ka një protokoll të vetin që në bas të simptomeve që mundën me qenë prej 7 deri në 24 seanca. Ta është varet prej problemit, jo, kur fillojnë seancat, ma ndaj vazhdojnë nuk ndërprehen ato. Eventualisht një apo dy dit pushem me seancave, nëse veç klientit i pa mundësot më ardhë gjithë dit. Mirë po preferohet që kur fillojnë seancat mësë më nëllë. Kjo dhoma e kripës a preferohet për të gjithë, pa dalema, po ka ndë një smundje dytësore që qofë fëmijët apo prindit mund të ashtë kënë shoqëruse dhe nuk gudzojnë ty në aty? Ndalohet ose flamujt e kuqë i kemi vetëm të rastet e kur kemi gjak derdje dhe më thonë për mes pështymës, ose kur kemi naj vartë hapur. Për ndryshe të gjitha rastet, nonat shtatë zona, fëmijët e vegjël, është e përshtatshme për të qëfë. A mund të nonat gjithon që gjatë kohës sa qëndrojnë aty bashkë me foshnjën të bënë edhe procesin e gjithonjës nuk ka nëjë? Me qëse procesin e gjithonjës është të më thonë për cjelët direkt të bebet, po mundet, ndërsa rastet e ushqimet me ushqy ose me pi brenda seancës haloterapisë nuk preferohen për shkak se qatë shumë sasit e kripës ka dhoma, për mban sa që i kripos ujin për shambull. Do me thonë për këtë arsye. Pina uj detit. Okej, po nuk ka na e kështu e kunder efekt negativ tjetër përveç që shijes që mund të krijoj. Përpas shijes që mund të krijoj. Po, Blirta të regona, si mund t'ju... bëjnë termine, ose si mund t'ju gjenë, ose sa është e fështirë me gjithë kohën, sepse e dim që ka kërkesat të mdha. Faktikisht terminet jena të funksionu për mes telefonit, tash jena të bo dhe platformën elektronike për mes website-it, që bojna po kryesisht për mes telefonit. Zakonisht 3 dhe në 4 dhe ma herët me nda terminin. A bëjnë më shumë termine për foshnje, a bëjnë edhe gratë për veti më shumë termine? Kryesisht në ashtë anonat në randë fare kanë fëmijë, e më shumë për bebet. A ka përqindje të knaqshme të nonave që trajtojnë vetën mirë? Se cilën herë përshkën të rrita, jo, përqindja. A e kanë atë friken a konsultohen me ginekologun, a e kanë atë friken dërsta a gudzojnë të bëjmë, a ju bëjnë pytje shumë? Kryesisht i marë informatat prej neve. Mundohemi për mes rrjeteve sociale me informatat mjaftushme që preferohet
bazë e ka thonë këtë doktor ose këtë doktor, kështu që zakonisht vinë me informatat gashme dhe nashtë auritë dhe besimi, po. Tek ne edhe nuk kena dishka, kështu që janë skeptike. Po. Nëse unë në rolin e shikuesve atyre që përna ndjekin e si do mos grashta zona që momentalisht janë sy e vesh duke në ndëgju, vi pas një informat, nuk jam konsultu me ginekologun dhe jam e interesune me e ditë qka përfitoj për këtyre masajave si grushta zonë, cilat janë rekomandimet që ju mi jepni? Me që e dim që shtazania dohet në tri etapa, pas tre mujorit të parë, masi që është formu, dhe më thonë, embrioni, është shumë e mirëso ardhur masajë. Për shkak që gjatë shtazanis shtohet peshat e shtazonat, ku shtazonat ka që shtojnë mbi 10-12 kg, edhe ma tepër, për shkak të rritjes së peshës në koshëm të shkurt, ndryshimi dhe më thonë që përson trupi gjatë shtatzanis, preferohet masajji për shkak që edhe gjendja muskulare me për cilë ndryshimin në peshë. Masajjin që e bojmë është masajj që ndikon në largimin e limfës prej gjymtyrve, fillimisht, ndihmon masajët, ndihmon nënat shtatzan që të kalojnë atë presioni që e ndjen prej njëve, prej gjymtyrve, të ndjenë ato televizin më shlirëshëm. Ma ndej fokusohemi në rrasë se ka, ose sepse zakonisht ka, probleme në pjesën e poshme të shpinës edhe në pjesën e të rakolla apo të gjoksit me masaj. Ato jënë pjesët ku një shtatzone mas shumë t'i pësë ndryshime, pjesa e poshme të shpinës është përshkak të peshës, ndërsa pjesa të rakollës është përshkak të peshës që delë për para edhe bjenë barra në krahëror. Kështu që janë muskuj të cilët e ngarkohen më së tepërmi, e për mes masajit ne indimojmë ata muskuj që të lirohen edhe të jenë ma fleksibil. Për mes masajit, përmena dhe pak ma heret që gjithmonë jemi një hap largë prerit cezariane. Pse ndodhë kjo? Është përshkak që masajin ndihmon nënat që të jenë më të relaksuara, dhimbjet i kalojnë më lehtë, kur je më relaksuar ki më shumë mundësi me mendu për edhe me realizu, do më thonë, gjendjen e të cilën je, qoftë ajo shtatzania planifikuar apo pa planifikuar ndihmon masajit që me kuptu edhe me pranu me të bo matë letë gjendjen e masajës, gjendjen e shtatzanis, sepse shtatzania në fund të ditës nuk është së mundje. Është prap një gjendje tjetër e trupi që trupi arrin të adaptohet. Se cili organizëm i ka sistemat adaptus në vetje, jenë atë mrekullushëm në këtë mënyrë me ndëjone, sepse arrim gjdo gjendjes me ju adaptu. Edhe shtatzania është një fazë shumë e mire jetës, është një periudhë që duhet me kalu në mënyrën matë mirë të mundshme. Edhe masajë ndihmon, do më thonë, relaksit, edhe mirë që një se përgjithshme psiqike dhe fizike. A rekomendohet, a është një kohë e caktuar sa herë një aftë, ose sa orë, ose sa mund të mos të ndosin shumë ato? Varet prej gjendjes që e gjejmë nga klientin, faktikisht. Nuk mundemi mi thonë edhe ka ana fizioterapisë edhe ka ana masajës, nuk mundemi asë një herë mi ju thonë personave që dvynë qikaq, ose dvynë pa fillu me punu. Jënë disa organizma që ndo një herë në reagojnë ma shpejt, edhe disa nona që e pranojnë ma shpejt, është shumë e rëndësishme dhe gjendja psiqike në të cilën është nëna, sepse në basë të gjendjes psiqike je e gatshme me i pranu, apo jo ndryshimet që jenë të indohë trupit uaj. E sa ma shpejt që i pranojnë ato, i kemi edhe ma let me i largu në qofë se ka ndë një problem. Po edhe pa problemi heqveq, bartja peshës, stresi i përditëshëm, që sepse shumica e nanave tash punojnë, që është një mire madhe, mirë po dhe nga rkesat janë të pa evitushme. Qoftë ato psiqike të punës, të familjes, të procesit lindjes, shumë nga rkesat tjera, dhe këtu do më thonë,
mundova me mi përgatit nonat sa ma shumë me qenë të gatshme për procesin e lidhjes. Edhe pse jo të kenë një kohë të tyne, sepse është shumë e shajt koha për vetën kur e dedikojmë, qoftë ajo për masazh ose çka do që vendosim, është rëndësishme që ta vlerësojmë atë moment kur bëjmë kohën tonë. Ndërkohë kemi parë përmes fotove, videove që jeni aktive në faqet edhe në Facebook edhe në Instagram që prindrit hynë tek foshnjët aty dhe e kanë obligim të hynë të jenë bashkë me foshin, apo mund të presin jashtë, apo mund të bëjnë njëkohësisht nanën një terapi në dhomën e kripës, ndërsa beba është në ato vaskat e vogla. Faktikisht obligim nuk e kanë. Më thonë obligim që mundet me punë atë, po kryesisht prindojnë. Dojnë me qëndru afër bebit tim, me pa gjithçka, qoftë një lëvizje të vogël që e bën pak më ndryshe bebit tim, nëse secilën herë ndryshon. Bebet shumë shpejt rriten edhe lëvizjet e tyre ndryshojnë prej ditës në ditë. Pe seancën në seancë. Po munden ka raste që nana mundet me bo masazhin ose babi me qëndru në haloterapi e beba me konë mranta në hedro dhe masazh. Sa minuta i kanë krejt këto procedura për zemër, sa zgjat vaska, sa zgjat masazh? Krejt procesi llogaritet 1 orë hidroterapi dhe masazh për bebin, është fjala. Po kryesisht 20 minuta shëndrimi në ujë, mandej pjesa e masazhit e gjithmonë me përgatitje për raste që bebet ndodh që ju vjen një kohë e adaptimit në ujë, kështu që e kemi hapësirën për 1 orë shëndrim. Duke marrë parasysh që shumë mica prej bebeve, për mos me thanë gjitha, e kanë pak bezdi ujin, jo të gjitha, por disa prej tyre po. Si ja dilni me i bind, po e them kushtimisht, dhe foshnjen që aty është shumë mirë për ta? Për mu lidh pak me pak ma heret me temën e sa dojnë ose sa jenë të lejum prindrit me qëndru afer. Zakonisht momentet në Vimea janë momente shumë të shajta, e logaritin prindrit shumë të shajt. Munohen me gjithë gjithmonë kohën kur të dy prindrit janë të lirë, kur familja bashkohet, ne i mirëpresim ata edhe i mirëpresim dashninë dhe dëshiren që e kanë ata me kalu ku me qenë se jeta shumë dinamike, është shumë rëndësishme kohën që e kaloj me familjen, edhe i vlerësojmë shumë edhe e mirëpresim dëshiren që ata kanë për me kalu krejt familja së bashku. E ndërsa, sa i përket... A qajnë shumë, si i bindi me qëndru në ujë? Ekziston një mit që thojnë që bebet qajnë, nuk e dojnë ujë, nëse... Jo të gjitha. Ka bebet që rezistojnë. Arsyet pse bebet nuk e dojnë ujin, zakonisht është për shkak të energjisë që e bartin prej prindërve ose familjarve që e vizitojnë, me gjithë se, sepse thuj se të gjitha bebet janë e dojnë ujin. Po, duke ma prasur që edhe brenda në barku në nanës kanë qëndruar. Po, që ato kështë u lidhë, sepse ju kujton atë ndjenjën e barku të nanës, edhe ndjenë shumë mirë në hidroterapi. Qka bojmë na, është gjithmonë prindrit i përcjellim me etapat se çka ka me ndodhë tash me bebën. Paraprakisht i pyesim prindrit, i ofrojmë prindrëve çfarë do informate që aty ne vijnë intereson. Zakonisht prindrëve ju shqetëson floati, ajo qaforja, e na për mja u hek që atë stresin e që e kanë, një u dhojnë a prindrëve me prek, e vendosëm, ja u të regojnë a që shëka forcin, sa kilogram më banë, sa është e sigurt, që prindrëve mja u largu, nëse sa do pak shqetësim që e kam për atë qështi, mja u largu para prakesht, edhe pse po thëmë, mirë tha blirë ta mahirë, që atë shumë njerëzit kam fitu besim, sa që thujnë, po na juve ju besojnë, a mirë po me gjithë atë, gjithë krejt prindrit për herën e parë kur të vinë, ja u për cilëm që to informata që mja u largu stresin. Pse është rëndësishme prindrit me qenë vetë të qetë, që me bartë mandej që atë njëtën energji të fëmitë. Fëmit para se më ardhë në seancë është preferushme me ushqyë dhe me qenë pushushëm, në mënyrë që me qëndru. Arsyet pse disa fëmi nuk rrinë në ujë është qoftë që janë të pa, e kanë kohën e ushqimit, që na gjithë mund jau lojnë atë qatë kohën që tha blirë të atë adaptimit, mundet me qenë ushqimi, mundet me qenë adaptimi në temperaturën e dhomës, qoftë jashtë në zetë më randaftoft, adin ndryshimi i temperaturës, jau lojnë atë kohën e adaptimit, kështu që shumica bebeve, ja u qojnë anë para prakesht një mesaj që i tregojnë atë që ka do të me pas me veti, që shme ushqy ma heret, edhe me flejt, edhe të gjitha bebet që flejnë edhe ushqehen, nuk kam problem. Gjithashtu, temperatura ujtë është 36 grad, që është temperatur që është e njëjtë me ato të trupit.
edhe bebet nuk është që e ndjejnë ai shqetësim kur futen në ujë, janë krejt sikur me nejt me trupin e vet. A ka raste kur gjatë asaj kohës të relaksit që bën mund të flan, a lejohet? Bebet e vogla flajnë, për shkak që atë kohën e gjumit e kanë ashtu të përcaktuar, sidomos 2-3 javshët. Flajnë edhe nuk është endalume faktikisht çado që beba. Çado që beba ndjen është hapësira e pavarur e bebës. Me siguri janë prindër ata që e prekin, është se gjithmonë ata prindë javë të para i prekin fëmijët me qupë prej gjumit. Nuk e kin gjësin. Kena dha si prind që i prekun, kena se që thonë shuqër flajti, se s'ka flajt mirë, u shqetësu. Po. Kjo është shumë e rëndësishme që të paktën atë kohë të jenë qetë dhe prindërit derisa e shijojnë momentin, po edhe fëmijët që e kalojnë. E përmendë pak më herët orët për grashta zona, që ka në kuptan kjo? Kjo është e pa nevojen, faktikisht që nuk ka diçka informata për nona se qa është diçka që ka më shku në lindja ose përgaditja. E diçka gjithmonë kina mësu për i gojdona, për i nona për aproke ose diçka që vishë kina ndëgju, po diçka informata të sakta nuk është që kina qaj për atë nonën gjatë lindjes. Për këta kina vendosë mi bu këto kurset e nona përgaditjen e lindjes e gjithë shka që shkon. Përgatitjen e lindjes, gjithënjës, janë disa ushtrime të cila dëbohen me nonat shtatë zonë, janë ushtrime gjimnastike, të gjitha qëto ushtrime, kurse, bohen prej një ekspertës, që është eksperte edhe për cjellës e lindjes, dolla, nuk është vetë mami, është dolla që për cjellë edhe lindjen, merët me nonën gjatë lindjes. Nuk merret me bebën me procesin e lindjes, po merret me mirëqenjen e nonës gjatë lindjes. Ekspertja jonë, quhet Jasmina Kelmendi, ajo ka studiu në Zvicër për të njëjtën çështje. Edhe tash është kthyer në Kosovë, por ka qef edhe nonave të Kosovës me dhënë eksperiencën edhe ekspertizën, me dhënë fushën e vet që më ndihmon edhe nonave këto. Këto kurse po planifikojmë e fillu ka shtatori kësmet, nëse gjithë shka shkon në barë, se na duhet edhe neve një ko e promovimit edhe mi gjetë në anat edhe mi gjetë të më thonë mënyrën që shëbojna, mi bo disa testime para prakisht me qënë se po bëhet e para në Kosovë, e lojtë të tim, edhe Jasmina po dënë me u ndjera hatë në punën që pe bënë, përshu që i vim pak derisa të gjenë atë kohën adaptuse, promovuse, krejtë edhe me fillu në barë në shtatorë kësmet, edhe kur fladitët pak. Kur është me përshtashme për grashtë të zona, se temperaturët janë shumë kjarta. Do të ketë numër të limituar, do të si e keni menduar, ka vend, kapacitet, mjaftu shumë për qendra? Faktikisht duhet me pas numër të limituar, përshka këtë hapsirës që e kena na. Hapsira jo në është pak ma kufizuse, kështu që e kena mendu me ndoa në grupe. Po për numër të sakt grupev nuk e kena ndoa ende. Po, por me sigurit të djenë disa grupe që Jasmina do të mirët gjatë ditës ose ditëve. E vërtet, janë disa grupe, për afërsisht grupe do t'i kjenë rrëth 7-10 persona në një grupë. Sa minuta? Nuk preferot një orë gjatë mramjes. Zakonisht mohan, janë kurset e mramjes, kur nonat janë të lirume prej obligimeve të ditës edhe vinë të aman të relaksume. Njona prej kurseve duhet gjithësëse me marë prej netëve të kursit, duhet me marë edhe partnerin, kështu që indimon edhe babës në këtë ras, babës e ardhëshëm, me i ndimu grusë vetë në lindje, me frymarin që duhet me pasë, sa duhet me qenë afer, që duhet me qëndru, ka njëherë kur e bezdis, kur du të një ljargu. Me ditë kur është i tepër. Me ditë kur është i tepër. është mirë në se cilën marrë dhe baba, se cilën natë, mirë po në njënën prej natëve është pa tjetër që duhet marë. Si do mos ajo faza e fillimit të kontrakcioneve, kur as vetë nona të reja, si do mos ato për fëmijën e parë, nuk kanë shumë njohuri, janë shumë të mira këto
kurse, nëse mund t'ju themi, ose trajnime, ose si do që i quajmë, për përgatitjen psikologjike fillimisht, edhe për nonat, edhe për babalaret. Përveç krejt këtyre shërbimeve që i përmendëm deri më tash, bimeja gjithashtu njerësi që do të ketë tash shëtutje, do të jetë edhe webi në cilin do të postohen edhe informacione të një llojit portalit, nëse mund të them. Përmes juve. Do të jetë një blog më shumë që do të shkruajmë më shumë për ato që çaj shohum na, që prindrit po kanë nevojë me ditë. Meqense jena çdo ditë me prindrit me bebet, e dina kryesisht e shohum se çka kanë nevojë ata. Edhe në këtë webfaqe do të ketë informata të Vimeas, domethënë shërbimeve që na ofrojnë. Do të ketë informata të terminëve se çu mundën ata mi rezervu edhe qasje direkte, mandej lidhje direkte me dikon prej neve. Edhe gjithashtu një blog i vogël ku nanat mundën të marrin informata në ngritje bazike, në ngritje të vetdijes. Po. Derisa folim për gjitha këto, por me siguri këta ata që po na dëgjojnë dhe shikojnë janë kurioztar shumë me ditë dhe çmime, sepse me pa nëse është e dim që shumë shpejt keni edhe shpesh keni edhe pak oferta të ndryshme, por prapërsisht si janë çmimet e këtyre shërbimeve? Kryesisht për prind të vinë më shpesh, kena dhe oferta që i përgatisim, po për ndryshe një seancë e hidroterapisë kushton 20 euro, masazhi gjithashtu 20, për beba është fjala, ndërsa nëse mirët si pak hidro dhe masazh është 35 euro. Ndërsa për shtatë zonë 25 euro me 45 minuta masazh. Këto çmime janë vetëm për seancë, a mund të ketë pako mujore që mund të antarësohet? Ka dhe pako mujore, është me numër të seancë, a faktikisht kena oferta me 5 seancë, a me 10, po ka dhe si brend që kanë abonim një vjeqar. Në këtë rase me siguri ka edhe ulljet e çmimit, si do mos të këto raset me abonim një vjeqar ose... Po, zakonisht ofertat kër i kena pakot që i ofrojna, tash që i kena pas të më thonë qeshur, pakot që i ofrojna mandej për zëm që dikush i ka ble dhe seanca, nuk do më thonë që ato dhe seanca duhet më shrydzu veç mrenda qeshurit. Se e dina që fëmit nuk është që na... Nuk jonë mirë, tash është koha pushimeve, prindrit mandej edhe ngarkohen. Kështu që kanë afat deri sa bebat i mush 2 vjet, kanë afat me shfrytzu ato seanca. Do me thonë e rëndësishme është, mos me u sikletov që s'po përfunduhen brenda kohës. Dhe na, gjithë shka ka zgjidhje, sa ma letë mundohemi me jabu përrendeve. Krejt qetë është. Krejt qetë është. Shumë relaxuse. është edhe hapsira që është që njerëzit ojë mua u sa qetë, sa mundohemi. Shumë e këndshme është edhe i këndi paradhomave, nëse mund të quaj, i atyre vendeve ku mund të pushojnë. Pritjes. Vendi pritjes, ma dhe e kena një hapsir, është këndi gjithdanjës. I gjithdanjës, po. Që nonave gjithdanjës i ufrojmë një kënd të veçantë, ku edhe ato ndihen të relaksume dhe bebet përgaditin qofë për seancë, apo pas seancës bebet që untohen dhe ka nevoj më ushqyje, kanë këndin e pësachen. Unë ju falenderoj shumë për këtë informacione dhe që keni nda kome që në sot me mund. Kënësia ju në Saranda. Faleminderit juve, Sananda. Ishte kënaqësi, por shpresoj që një punë e tillë kaq e lezetshme dhe të shpërblehet në aspektin e përfitimeve shëndetësore që marrin edhe përfitimeve të mira që mund të marrin gratë, nanat, familjet në përgjithësi. Se zakonisht në emisionin tim mundohem që të sill diçka që është e mirëseardhur për ata dhe kjo është pikërisht ajo që ju nevojitet. Kështu që faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Mirë të dashur, kemi folë gjatë gjithë kohës për disa seanca, disa terapi të cilat rekomandohen, preferohen edhe nga mjekët, edhe nga psikologët, e të cilat ndoshta kanë munguar edhe si qendër në Kosovë, po kanë munguar edhe si pjesë e vetëdijes në përgjithësi për rëndësinë që kanë. Fatmirësisht tash 2 vite e kemi këtë shërbim, duke shpresuar që të gjitha nonat e reja, të gjitha çiftet të cilët po presin fëmijët e tyre të dinë rëndësinë e këtyre terapive dhe të shfrytëzojnë sa i kanë në këtë gjenerat, për gjitha neve që si kemi pas më herët na kanë ikur, por megjithatë është diçka që duhet ta shfrytëzojmë. Ne do të vazhdojmë me rubrikat tona të rregullta, e dini që mas mysafirëve gjithmonë kemi gazetarin ton Shëndrit Lumi, i cili kujdeset për studimet të sakta me burime të rëndësishme të cilat janë gjithmonë të lidhura me temën që flasim në studio. E shka nësjedhë Shëndrit e shohim pas pak.